Rrjetet sociale janë bërë pjesë e pandashme e jetës së të rinjve, duke transformuar mënyrën se si ata komunikojnë, lidhen dhe ndajnë informacionin në botën moderne. Platformat si Instagram, Snapchat, TikTok dhe Twitter ofrojnë hapësira për kreativitet, ndërveprim social dhe argëtim, duke I lejuar të rinjët të lidhen me miqt, të ndajnë përvojat e tyre dhe të eksplorojnë tendencat globale. Mirë po teksa rrjetet sociale ofrojnë mundësi për të mësuar dhe për të shprehur, përdorimi I tyre vjen me sfida të tilla, si ngacmim kibernetik, keq informimi dhe shqetësimet për privatësinë e shëndetit mendor. Arsyet pse ata mund t'i shmangën përdorimit të rrjeteve sociale I kanë treguar vetë të rinjët. E përdori zakonisht për me mësu diçka, me marrë një informacion të ri, për me kalu kohën, po ma shumë e përdori për me qenë updated me ditën çka po ndodh. Po, ashtu edhe si shumica e bashkëpunëtorëve të mi, unë I përdori rrjetet sociale, sepse unë mendoj që në kohën që jetojmë kemi shumë problem shmangjen e tyre, sepse është bërë pjesë e përditshmërisë tonë, edhe normal që I përdori për aspekte pozitive edhe dobishme për të mirën tëmë, domethënë. Unë personalisht rrjetet sociale I përdori për me qenë në kontakt me miqtë e mi, familjen time, gjithashtu për shembull për me shiku ndonjë gjendje në lajm aktual, për temat që më interesojnë mu. Edhe normalisht edhe rrjetet sociale kanë edhe atë anën argëtuese të tyre, ku për shembull mund të me shiku video të ndryshme, foto, janë mi përdoren për arsye të mira. Si shumica e të rinjve në ditët e sotme që I përdorin rrjetet sociale, një asoj I përdori edhe unë. Një ndër arsyet kryesore që ndoshta unë I përdori rrjetet sociale është që ta kemi më të lehtë komunikimin me të afërmit e mi, qoftë në shpërndarjen e fotografive, mesazheve të ndryshme, komunikimeve me zë, por mund të jetë edhe një faktor tjetër që të jemi më informuar me lajmet e fundit që na vijnë nga rrjetet sociale, edhe kjo mund të më shumë. Po sa kohë shpenzojnë të rinjët në për rrjetet sociale? Në rrjetet sociale mesatarisht kaloj diku rreth 3 orë, varet normalisht nga dita, edhe obligimet e mia të ndryshme, por munduam që të jem sa më e përgjithshme me përdorimin e rrjeteve socialeve, sepse shumë shpejt mund të qëndrosh me disa orë aty dhe domethënë e gjithë dita jote, produktiviteti jot mund të shkojë dëm. Unë rrjetet sociale që I përdori më së shumti janë normalisht rrjetet që janë më trendy, TikTok, Instagram, Snapchat, domethënë si çdo person I ri domethënë I përdor këto, edhe unë normalisht I përdori. Të them të drejtën, nuk e kam matur ndonjëherë me minutazh ose me orë se sa kohë harxoj unë në rrjetet sociale, po mund të them që sa herë që ndoshta jam I lirë edhe nuk e kam ndonjë obligim për ta përfunduar, I shpenzoj kohë në rrjetet sociale, por asnjëherë po e theksoj edhe një herë që asnjëherë nuk e vendosi obligimet e mia përpara rrjeteve sociale. Atë unë mendoj që e kaloj një kohë të konsiderueshme në për rrjete sociale, sepse në kohën që tash jemi si adoleshent, është e pamundur që me nxjerr telefonin edhe mos me hime një rrjet social, se kemi filluar edhe besoj që edhe me abuzu këtë pjesën e rrjeteve sociale, po mundona që me ju shmang kur është e panevojshme, edhe rrjetet sociale që I përdori janë këto rrjetet që janë pak ma in për kohën tonë, dhe me TikTok, Instagram, Snapchat, WhatsApp, e kështu me radhë. Prej time screenit që kom po në telefon, prej rrjeteve sociale dikon 4 orë në ditë, çka kom po ma shumë merr në kohë TikTok-e, për shkak që ndoshta është invorën, mbet aty, ndoshta për 5 minuta mbet 1 orë. Ndërsa psikologja Erolina Morina ka treguar efektet negative që shkakton përdorimi I tepërt I rrjeteve sociale në shëndetin mendor të rinjve. Parafërsisht, nga statistikat edhe në nivel botror, e dim që të rinjt janë ata që më shumë të I përdorin edhe I frekventojnë, sidomos rrjetet sociale kur po flasim, sepse teknologjia është një koncept shumë I gjerë. E thash edhe pak më parë që ka dhe efektet pozitive apo benefitet, mirë po, kur flasim veçanërisht për rrjetet sociale, atëherë duhet këtu I kemi dy faktorë shumë të rëndësishëm, që fillimisht duhet të dim se si ti përdorim, apo cilat janë këto efektet pozitive dhe cilat janë efektet negative, që ndoshta tu e pas parasysh duke qenë edhe më simdhënse, na e dim që edhe në kurrikulat shkollore na e kemi domethënë si land, mirë po me sa kam informacion aty kryesisht flitet vetëm se si të përdorim teknologjinë,
po jo edhe anë, domethënë, negative nëse na e përdorim shumë ose e keq përdorim e të tjera. Domethënë, tashmë në Kosovë, disa ulëmtime që janë bërë nga organizatat, tregohet që diku deri në 70% të rinjve të Kosovës janë përdorues të rrjeteve sociale. Sa i përket ndikimit të internetit gjatë kohës kur janë duke mësuar, të rinjët shprehen se pavarësisht dobive të ndryshme që sjell, nuk mund t'i ikin edhe shpërqendrimi që u shkaktojnë këto platforma digjitale. Po, sepse ta merr shumicën e kohës, është ajo pjesa ku mundosh mu fokusu për me e bo nashta kohën me ando mësimit, po deshte është ajo pjesa që tërhik nashta me i qelë notification në telefon edhe me kështu se çka po ndodh, kështu që po dekoncentron. Kur e kalojmë një kohë të gjatë në rrjetet sociale, normal që kam na harxhu kohën, edhe gjatë përdorimit të rrjeteve sociale kemi me has shumë foto, kemi me has shumë video, të cilat edhe besoj që na ngarkojnë trurin, ku mandej momentin që i kapim librat ka mu kon pjesë shumë e bezdishme ose ka mu kon shumë monotone, ku mendoj që gjenerata jam e ka ma lehtë me pa një film 2 orë se me lexu një libër 300-400 faqe. Kjo është e keqja e rrjeteve sociale që ka filluar edhe me na humbe edhe fokusin tonë edhe në mësime. Ndonjëherë po, pasi rrjetet sociale mund të jenë shpërqendruese, për shembull gjatë kohës studimit, ku për shembull vetëm nga një njoftim që vjen në telefon, e hap telefonin vetëm për ta shikuar atë njoftim, po pastaj mbetesh duke shikuar edhe gjëra të tjera dhe kjo mendoj që është një fenomen shumë negativ në rinin tonë, pasi ka ndikuar që tek të rinjt ta prish atë hapësirën e vëmendjes tonë, domethënë ku nuk mund të fokusohen në një gjë të vetme, nëse është diçka e bezdishme për shembull, domethënë duhet të jenë gjithmonë diçka në lëvizje, të jenë në aktualitet. Dhe kjo domethënë ka me pas në të ardhmen besoj shumë pasoja negative. Për mendimin tim, sa i përket raportit tim nuk pengon kjo në mësime, mund të ketë disave që i pengon, por e rëndësishmja është që duhet të dimë se si ta menaxhojmë në raportin në mes të mësimit edhe përdorimit të rrjeteve sociale. Ndërkaq ata thonë se përballën edhe me rreziqe të ndryshme. Unë mendoj që rreziqi në rrjetet sociale është non-stop, domethënë na përcjell gjatë gjithë kohës. Po mundon me konë shumë e kujdesshme gjatë shpërndarjes dhënave të mia në rrjetet sociale apo të informatave, cilat njerëzit që kanë qëllime të këqija mundën me mi keq përdor mbas një kohe, po një fenomen i cili u ka përhap shumë, është inteligjenca artificiale, e cila nëse përdoret në mënyrë të duhur, është shumë e dobishme deri në një nivel të caktuar. Po në momentin kur fillon me u keq përdor, është bërë shumë e rrezikshme, se po i shohim edhe videot në rrjetet sociale që janë duke abuzu me këtë pjesë, ku një veprim që nuk ka ndodhur ndoshta hiç, inteligjenca artificiale po bën më duk që edhe ka ndodhur. Po kështu që më thonë që kanjëherë interneti është më shumë i dëmshëm për neve se sa që kemi dobi prej tij. Po, ndihem e rrezikuar, për shembull privatësia, ku një person domethënë mund të hedhë informacione në faqet e tyre personale, edhe nëse ka mundësi të hedhë më shumë informacion se sa duhet dhe pastaj ato informacione të përdoren në mënyrë të gabuar, pastaj për shembull të vjedhin identitetin e personit, gjë që mund të shkaktojë edhe në prishjen e imazhit të individit. Gjithashtu tjetër është edhe përhapja e lajmeve të rreme, ku duhet të jemi shumë të përgjegjshëm, pra ti ndajmë çka është lajm i rrem dhe çka është lajm i vërtet, të sigurohemi që ato lajme avin nga burime të vërteta, të besueshme. Normal që në çdo hapje të një aplikacioni të ri ose të një rrjeti social ne duhet të kemi shumë kujdes në hapat të cilët ne i përfundojmë deri në një hapjen e një aplikacioni të ri apo një rrjeti social, pasi duhet të kemi parasysh që mund të kemi edhe lajme të rreshta në cilët neve na vijnë nga rrjetet sociale, mund të kenë keqpërdorime të kodeve të ndryshme që ne i japim, por nëse ne i marrim këto rregulla bazë parasysh që duhet të kemi shumë kujdes gjatë hapjes së një aplikacioni apo të dhënave që ne i japim në rrjetet sociale, atëherë kjo nuk do të jetë fare e brengosshme për ne, por normal që duhet të kemi kujdes gjithmonë. Nuk më ka ndodhur diçka, ndoshta më e keqja që ka mujt më ndodh është kur marr fotot e dikona që e njoh dhe është përdor për profilin e tim në emër tjetër me një mbiemër tjetër. E lidhur me këto rreziqe që i shqetësojnë të rinjët, ka folur edhe zyrtari për informim i drejtorisë rajonale të policisë në Prizren, Vesel Gashi. Zakonisht ankesat janë për shkak se të rit bin prerë këtyre mashtrimeve. Sidomos
kem të bëjmë me rastet kur përmes shpërdorim të zyra llogarive, përmes kërkesave të ndryshme edhe zakonisht to kërkesa parashtrohen edhe vinë nga shtetet e lindjes së lartët. Në këtë rast prind shtetet si Singapuri, Kina, Malta e kështu me radhë. Tutje, Gashi dhe Morina kanë treguar disa nga masat që kanë ndërmarrë si institucione për mbrojtjen e të rinjeve nga ky fenomen, teksa patën edhe disa mesazhe drejt tyre. Në rajonin tonë, po më të them edhe në përgjithësi, gjendja është e mirë, nuk ka vend për shqetësim, po duke pas parasysh rolin dhe rëndësinë përdorimit të rrjeteve sociale, kemi raste ku të rinjt janë prerë e këtyre keqpërdorimeve. Policia e Kosovës edhe ju e potencu që me qëllim të vetëdijsimit të qytetarëve, posaçërisht tek të rinjt, përmes fushatave të ndryshme sensibilizuese, po ashtu edhe duke pas parasysh që të rinjt po janë prerë e këtyre, Policia e Kosovës në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, ashtu edhe DKA-t, ka mbajtur dhe vazhdon të mbajë ligjërata në shkollat të mesme të ulta, po edhe në shkollat e mesme, ligjërata me karakter vëdësues, ku përveç shumë temave të cilat janë ligjëruar në këto shkolla, një prej temave ka qenë edhe keqpërdorimi i rrjeteve sociale. Me qëllim që të paktën të rinjt të kenë informacione në të mjaftueshme që mos të binë prerë e këtyre keqpërdorimeve. Ne po e shohim që me zhvillimin e hapshëm të teknologjisë, po kemi edhe sfida të ndryshme të cilat po na paraqiten. Dhe me paraqitjen e këtyre sfidave, ne duhet të krijojmë, domthonë, po na del si nevojë që të kemi për shembull edukimin medial, ose të kemi edukimin seksual nëpër shkolla e të tjera. Domthonë, këto janë domthonë po bazohen mbas sfidave, po na dalin edhe nevojat të cilat duhet dhe janë të domosdoshme që t'i kemi si pjesë të edukimit, po pse jo dhe ne si profesionistë, si organizata të shoqërisë civile të punojmë sa më shumë në këtë drejtim në mënyrë që t'i informojmë, t'i vetëdijsojmë popullatën për këto efektet negative. Mirë, po ajo që është e rëndësishme është mos të harrojmë edhe faktorin familje apo prindrit në këtë rast, sepse nga puna ime e përditshme unë ballafaqona me prindrit të cilët thonë që ok, nuk po mundem me ja largu telefonin, po e ushqej me telefon, po flas tash edhe për grup moshat pak më të vogla, për fëmijët, për nxënësit, po në të njëjtën kohë edhe për adoleshent. Ju e përmendët pak më herët edhe aspektin kognitiv, emocional, social, do thotë, po unë po do të ndalna më tepër tek adoleshentët dhe tek të rinjët, sepse këtu kemi një problematik me vetë imazhin. Të rinjt janë më shumë sikur të prirur ta jetojnë një jetë virtuale më tepër se sa një jetë reale në fakt. Apeli jonë do të jetë, po gjithë një i mbështetur dhe i përkrahur nga ju mediat e nderuara, që mos të pranojnë apo mos të hapin për email-et për të cilën kanë shumë pak njohuri, edhe në këtë mënyrë ata mund me ju shpëtu këtyre rrezikeve. Edhe nëse kanë këso raste të kësaj natyre ku paraqiten përmes në adresat e tyre, dhe duhet që parimisht të bisedojnë me prind, pastaj edhe për çdo shqetësim duhet që adresën e kanë tek Policia e Kosovës. Të krijojnë një balans, të kujdesen sa më tepër për ato se me çka po e ushqejnë trurin e tyre, çfarë informacione po i japin trurit të tyre, pa dosht me harru, para disa muajve kemi pas edhe disa lajme nga Universiteti i Oxfordit që ka dalë se është ajo fjala brain rot, që është kalbja e trurit. Në fakt është si metafor, mirë po në aspektin psikologjik, me të vërtet nëse ne vazhdimisht për një kohë të gjatë ekspozohemi ndaj informatave të cilat janë shumë të shkurta dhe të panevojshme për trurin ton, atëherë truri jon do ta ketë problem që t'i përpunoj këto dhe ta saksoj se me çfarë ka të bëjë në realitet. Media sociale vazhdon të evolojë dhe të mbetet një mjet i fuqishëm që formson jetën tonë të përditshme dhe shoqërinë më të gjerë.
ndërsa të rinjët vazhdojnë të lundrojnë në botën digjitale. Të kuptuarit e përfitimeve dhe rreziqeve nga përdorimi i rrjeteve sociale është thelbësor për të nxitur një përvojë të sigurt dhe pozitive në internet për ta.